fshatin Krush të Madhe, pranë Gjakovës, midis bajonetave dhe trupave të pushtusve, lindi ai që me heroizmin e tij, me patriotizmin dhe atdhe dashurinë e flakt, do të bëjë një pengesë e madhe për synimet grabitçiane të pushtusve osman, të shovinistëve serb e malazez për coptimin e Shqipërisë. Në këtë shtëpi, gjysëm të rënuar, në thanë më të moshuarit e fshatit, undalë karroja që bartë të familjen Curi, që internohej e që undoqi nga Gjakova nga ushtarët osman. Kështu, lindi një fëmijë në familjen Curi si një sfid kuptim plot për pushtusit, një pushk më shumë për Shqiprin kryengritse, një kryengritës i përjeqëm, si që u cilësua nga bashkëkohësit Bajram Curi. Mu në mes të fshatit Krush e Madhe është edhe kjo shkollë që mban gjithashtu emrin aq të dashur për këta fshatar e fëmijë, emrin e Bac Bajramit. Hym në një nga klasat e kësaj shkolle kur po zhvilloi ora e leximit. Fëmijë të etur për dije, që të flasin me aq dëshirë për gjuhën e tyre amtare. Gjuha Shqipe, vëllezër shqiptar, qasuni më dëgjoni, sa të mundi më par, gjuhën tuaj mësoni, pa shihni sa është e mirë, su vjen malle dëshirë, gra, burra, djem e vasha, e ju plesht e ruar, mos rini pa mësuar. Kjo du të nëndëroj, e du të nabashkoj, këtë gjuhë që flasim, këtë zë që këndojmë, gjënë të në të qasim, ju shkëmbini, ju male, ju fur, ju brinja e bregore, dhe ju lumen nga dale, ju fusha gjëbrore. Shqip të flisni për herë, thjesht i të papërzjerë, dhe bilbili vetë këtë gjuhë të kecë. Në stendën e rrethit letrar Migjeni të shkollës Bajram Curi këtu në Krush të Madhe, ne shkëputëm këtë poezi kushtuar herojt të popullit Bajram Curi. E ka shkruar Lidia Morina që i kam këtu pranë dhe që është nxënëse në klasën e 7. Lidia, do të na e recitosh edhe ne? Po. Ta dëgjoj. Bajram Curit, në përmale plot me borë, duke luftuar për liri, më më dhenë e nderove, e nderove vegjelin, malet kodrat mbajtën zi, kur të vranë me trati. Me bajram curi, o zemër qedi.